E kemi ndjekur drejt për drejt këtë deklaratë të përbashkët midis presidentit francez Emmanuel Macron, gjithashtu edhe kryeministrit shqiptar Edi Rama, që është pritur, duhet thënë, me një ceremoni shtetërore dhe nderime ushtarake në Elize, duke bërë këtë një vizitë vërtet të veçantë, sikurse e theksoi edhe kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij. Zoti Macron i bëri edhe një herë thirrje shqiptarëve që t'i besojnë Francës në momentin kur ajo thotë se do e mbështesë Shqipërinë në rrugën drejt bashkimit evropian dhe gjithashtu ta besoj edhe kur thotë që është gati të forcojë më shumë marrëdhëniet midis dy vendeve. Janë firmosur disa marrëveshje sa i takon bashkëpunimit të Shqipërisë dhe Francës në fushën e teknologjisë, inovacionit, investimeve energjetike, por gjithashtu edhe atyre në turizëm. Dhe i ka shprehur pikërisht zoti Rama falënderimet për këto marrëveshje duke i quajtur të rëndësishme, këto marrëveshje dhe memorandume, një lajm jashtëzakonisht i mirë për Shqipërinë, por gjithashtu edhe një lajm i rëndësishëm për vendin tonë duke shtuar bashkëpunimin midis Shqipërisë dhe Francës. Duhet thënë fakt që në këtë deklaratë nuk u përmend fjala armatime apo të tjera blerje që mund të ketë Shqipëria në të ardhmen nga Franca, sikurse ndodhi në vizitën që pati Zoti Vučić në Francë, dhe në fakt folën edhe për mbështetjen që Franca mund t'i japë Serbisë në mbrojtjen dhe pikërisht në blerjen e avionëve nga Franca, por folën për bashkëpunim në fushën e inovacionit, teknologjisë, energjisë elektrike dhe gjithashtu edhe në fushën e turizmit. Shohim këto pamje nga firmosja e këtyre marrëveshjeve mes dy palëve, asaj franceze dhe asaj shqiptare në fushat respektive.